që po del fjalët e mia, këto janë gjendemi zhbo projektet tona. Shërbimet e mjekësisë familjare do të kryhen në objektin ku janë tu. Çka do t'i bësh që KMF-s që është në ndërtu tash? objektin e ri do të aborti shërbimin e emergjencës, shërbimin stomatologjik dhe shërbimin e administratës. Nuk mundem unë me zhvendos mjekësinë familjare larg qytetarëve. Si shkojnë qytetarë 2 kilometra për me bot një tension. Është gabim konceptual, urgjenta do me qenë në qytetet, jo mjekësia që mjekësinë familjare nuk na zhvendosin në objektin e ri, po do t'i kryejnë shërbimet aty ku janë. Fjala e fundit Shabani Thirrje. Fjala e fundit i bie Thirrja për Stivjanët. Kamera është anej. A kamerës po i drejtohesh? Po patjetër kamera. Të nderuar qytetarë të komunës Shtimes. Kastriot Shabanin ju e njeni. E njeni familjen e Kastriot Shabanit. E njeni aktivitetin politik që këm fillu tashte 3 vite e gjysmë. E dini sa kam qenë drejtar punën edhe angazhimin që e kam bo për juve, po shumë a shumë se drejtar është t'jem kryetar i parë juve. Me përgjegjësit madhe, morale, ju bëj thirrje, të epni votën për Kastriotin, asnjëherë. Ajo përgjegjësi nuk ju shkon as vota hoq, as përgjegjësi që ja keni dhënë njëri që e mbon atë përgjegjësi me dinjitet. Fjala e fundit e juja. Të nderuar qytetarë të Shtimes dhe shumë të respektuar. Ju e dini shërbimin 14 vjeçar me ndershmëri edhe me dignitet që ju kom ofruar. Votone përparim Ramusën se nuk do t'ju gënjej. Nuk do skuqen para juve dhe do t'a bëj punën t'ju shiqojnë sy të gjithve. Mos votoni njerëz që nuk e mbojnë fjalën dhe ju premtojnë dhe nuk realizojnë. Dhe Aliu, se kjo fantastike po del drejtimi kamera. Ja ku e ketë mishin aty kamera. Drejtoj fjalën e fundit. Veç edhe një muzikë kështu filharmonike i ka munguar të Ramusa kështu edhe me dal kështu krevepër. A e kupton? Artistike kështu, po kur gjë konceptuale edhe kur gjë kështu thelbësore. Fjala e fundit. Kështu për vajtime është nish. Kështu ka vajtuar një 4 vite edhe në asamble, po ka bllokuar gjithçka. Të komunës Shtimes. Ju jam mirë njohës thellësisht që bashkaresht në 2021 e kemi bën ndryshimin e madh mas marrjes të peng për 2 dekada të zhvillimit edhe të prosperimit të komunës tonë. Atë besim që ma keni dhënë me sinqeritetin më të madh. Ju mbetona që për 4 vite kur në jetën time nuk jam angazhuar dhe nuk kam punuar më shumë për me shpërbly besimin e sinqert. Dhe tash më ka fakte. Janë mbi 50 milion euro investime në secilën sferë. Jam ball hapur, e kam rregulluar edhe imazhin e komunës Shtimes që ka pas edhe skandale financiare, edhe borxhe, edhe skandale morale. Transparenca, domethënë, prej këtë kudo. Kemi edhe çmime ndërkombëtare edhe për transparencë, edhe për qeverisë të shkëlqyeshme. Me këtë intensitet do të vazhdojmë, edhe më shumë, edhe më mirë, do ta bëjmë qytetin tonë përsëmari ashtu siç e keni merituar gjithmonë. Ju jam mirënjohës, edhe do të vazhdojmë bashkaresht me prosperu, me zhvillu se tek sabotatorëve ka përfundu. Shabani, ti ke qenë nga fillimi që tha unë nuk dua të merrem me përplasje dhe akuza politike. Ne promovojmë qytetarin, mirë kuptimin e fair play-in, në fund ngritemi ja japim dorën secili njëri tjetrit. Zoti Stadiku, unë kam një problem këtu. Pse? Nuk është problemi imi, është problemi kundër kandidatit PDK-s. Për 4 vite, qytetarët e komunës Shtimes, për 4 vite qytetarët e komunës Shtimes e kanë pa që në adresë time, nga zotëriu në fjalë, nga kundër kandidatit i PDK-s, jam ofendu me nocionet më të ulta, me krejt epitetet e shtazve. Për t'i lënë mbrapa? Jo, vetëm ju lutem. Unë e kam edhe një kod të etikës edhe kam një dignitet familjar. Nuk dhe epni dorën? Ky zotëriu, pa kërku falje publike, për thyrjet dhe ofendimet 4 vjeçare që mi ka bërë në asamble, unë nuk muj mjellon dorën. Në fakt, nuk është e vërtetë. Nëse distancohet dhe kërkon falje, po. Unë nuk i kërkoj falje një personi që 4 vite na ka ofendu, mandje ka pas raste kur anëtarët e kuvendit i ka quajtur smur psiqik. Ky zotriu ushtrema. Po vjen keq, unë mendova ta provojmë qytetarin me Shabani që në vazhdimsi. Ushtrema edhe diçka.
Unë po ja u jap dorën. Unë prita që do ta bëni edhe me njëri tjetrin. Se kam atë problem. Se kam problem, 4 vite në konflikt, 4 vite në konflikt. Nga ofendimet publike